Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë qytetarëve dhe bizneseve të jenë të kujdesshëm në zbatimin e protokolleve të sigurisë. Inspektorati dhe task force-a në teren vijojnë kontrollet intensive në subjekte, por nevojitet bashkëpunimi i bizneseve dhe i qytetarëve për të respektuar rregullat për të kufizuar përhapjen e COVID-19. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që jo vetëm personat e konfirmuar pozitiv me shenja të lehta apo asimptomatik, por dhe ata qytetarë që kanë dyshime se janë prekur me COVID-19 dhe janë në pritje të përgjigjes së testimit, duhet të qëndrojnë të izoluar në shtëpi, pasi janë burim për përhapjen e infeksionit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Në 24 orët e fundit janë kryer 330 testime në nivel kombëtar, prej cilve janë konfirmuar 50 raste pozitive, kryesisht raste të reja dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më parë. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 28 qytetarë dhe në total numri i të shëruarve është 1114. Shpërndarja gjeografike e rasteve të identifikuara pozitive në 24 orët e fundit është si më poshtë vijon: 17 raste në Tiranë, 6 në Kruj, 5 në Lezhë, nga 4 raste përkatësisht Shkodër, Durrës dhe Fier, 3 në Korçë, 2 në Vlorë dhe Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kurbin, Mirdit dhe Sarandë. Një 69 vjeçar nga Kruja me leukozë akute ka ndërruar jetë në spitalin infektiv, i prekur nga COVID-19, pavarësisht mjekimit intensiv për 10 ditë, pavarësisht përpjekjeve të personelit mjekësor, ai ka ndruar jetë. Ministria e Shëndetësisë i shpreh ngushëllimet familjarëve. Në 24 orëve të fundit ka rritje të shtruarve në spitalin infektiv. Kemi 64 pacientë hospitalizuar, 7 janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Në vendin tonë, aktualisht, janë aktiv 682 persona me COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën apel të gjithë qytetarëve dhe bizneseve. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e COVID-19 në vendin tonë është duke ruajtur distancën fizike jo më pak se 1.5 metra nga njëri tjetri, duke ruajtur higjienën personale dhe të lajmë duart sa më shpesht. Mbani maskat kudo në ambientet mbyllura, bizneset dhe institucionet të respektojnë protokollet e përcaktuara. Kujtojmë edhe një herë, çdo rast i identifikuar pozitiv duhet të vetë izolohet, dhe se shkelja e rregullave nga kushdo qoftë do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale po bashkëpunon me policinë e shtetit për të mos lejuar asnjë person pozitiv që të thyejë rregullat e karantinës deri në shërimin e plot. Qytetar, duhet të shmangim grumbullimet masive, janë burimi theksuar infeksioni, të evitojmë ceremonitë mortore dhe vizitat të të afërmit për çfarëdo lloj arsye. Familjarët e pacientëve në spitalet të shmangin vizitat, të moshuarit kur është e mundur të mos shkojnë në qendër shëndetësore për të kontaktojnë mjekun e familjes për barnat me rimbursim. Kontaktoni me mjekun e familjes ose telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127 nëse dyshoni se ju apo të afërmit tuaj janë të prekur nga COVID-19. Faleminderit.